Pietra, për moment, ti do të angre zërin sot e ke në emrin tim, në emrin naftarëve, do t'i thosh vetëm kaq zotit kryeministrit. Ço ofron ti për naftetarët? Se po thot afroj, ço ofron ti për naftetarët? Këtë duam ne. Ço ofron zoti kryeministri për ne që sot jemi pa punë? Unë kaq kisha të falenderoj, ta ngre zërin. Sigur një pak gjak shqiptarit ketë, gjak shqiptarit ketë për këto heroina që rapi. Tari gruja, 18 ditë dhe imne, 38 ditë, po ka, të rishtë 18 ditë gruja. Por këto dhe për populli shqiptare për Riveut. A i Shqiprin e ka varrosën se gjalli, se gjalli, ka varrosën se gjalli Shqiprin. Ne atë e një pesë, se e votën, e shkoj ministri Shqipris, e do spije, dhe ju rashit e të shpjerote, e të komandoj? Në ndihmonin angrini zenë sot parlament këte, po do të gjojnë e të shqiptojnë me vëmendje imi të vëmendje. A ju e u bilgojnë, qofshe ju, përjavë një gru parlament, një orë, dy orë, vetë për uzinë e bakë, për të Madakasa shkoj në fund, Madakasa u varros për të gjallin. Madakasa, pa drita, pa ujtë, pa rrugë, pa uzinë, nuk të vejtë. Në shqip volën brema, a i bedja, a i maskara, a i bedja. Qato të turizëm, ma dhe kazak tu. A i burë pa grua të me. Qështë banë e tokë të me më të qështë banë. Bea turizim të banë. Allah dhe kesh i që hapë zemë. Rudina, do mremë këtu në hotela edhe lokale anë shtromit, anë zjanicës. Do bëjmë në bujshti, ku ka bujshti? Ma dhe kazak, i më kozinuar. Këto ka të nga të usina, ka të facioni, ka të policia, ka të... Dhe këto gratë naftare që është një rast të për i veçanë. Dhe aktualisht e gjithë qeveria pa përjashtim edhe ju si opozit parlamentare, jo fort mirë keni interesin e duhur për naftar. Me gjitha dhe, skemen e vjedhjes shumë mirë parmërem të emisionit Tempora, ajo Brisil dhe Sheu, pa folu pa emra dhe duke i berë kompania 1, kompania 2, kompania 3. Dhe të këto kompanit janë ato lekët tona që shumë mirë kryeministri ka institucionet e veta, ka ministrin për kace, spaku që përmendimin tonë në spak po këthejet në kapak, të vi spaku këtu dhe leket janë këtu. Tani qarë kërkojmë nga juve. Zoti kryeministër në për këto rrjetet sociale po në ben ftes që të lem grevën dhe të vim në atje. Qëfar pune i prish kryeministrit pse po vazhdojnë grevë? Ku e ka zgjidhjen kryeministri? Në kryeministrit i bëjmë thirrje përsëri, greva le të vazhdoj, a i të vijë tullet me neve, me përfaqësisë si ta doja i në Tiranë apo në Ballësh, dhe të vijë me zgjidhje konkrete. Zgjidhja konkrete për ne është vetëm lekë përpambetura, sepse ne kemi dhe një vendim të gjyqit të formës prerë, që e kemi fituar. Tani kryeministri thotë, unë nuk kam punë privat me privat. E gjithë Shqipëria është privatë për ditë. Atëhere, që pun ka kryeministri me këto tokat, me këto lokale, me këto shtëpi që mbledh këto taksa? Sepse ai është rregullatori. Derisa ai mbledh taksa, ai është rregullatori. Kryeministri duhet të ketë një gjë parasysh, të gjithë firmat që kanë ardhur këtu, kontraktor, nën kontraktor, si quhen ata, të gjithë kanë ardhur me bekimin e qeverisë. Me demek ja hajt bëhemi 10 veta këtu ne të shpallemi në pronar të uzinës. Bën vaki. Ata zotrin që kanë ardhur, a di zoti kryeministër që u ka dhenë një licencë atyre të hidrokarbure? A di kryeministri që kanë një numër nipti ata? Ku i kanë çuar paratë naftarë? Pse kryeministri e ka futur në kolaps të gjithë sistemin e naftës, që nga nxjerrja për punime dhe. Tjetra, kjo është ndërmarrje e strategjike. Po mirë, kur kjo është ndërmarrje strategjike, dhe që nga ka që nevojshme për këtë vendin tonë, që është e pa diskutushme, pse nuk vjen të afusin eficiencë pune? Pse ben lojrat midis privatit edhe bankave? I kompanisë armë, i lirë bedja dhe gjej ku janë lekët e naftarëve. Me videokonferencën dhe tha, nuk do të vini me në kam, morën fund halletuaja, nuk e mbajti premtimin. Në bazë videokonferencë, ndodhen përsëri ato incidentet që ndodhen.